Fatkeqësisht shoqëria kosovare me kalimin e kohës, në veçantë skena politike nga demokracia duke kaluar në idiokraci, ku definitivisht jep të drejtë vetes që të informoj me informata të shumta dhe informimi i shumt me informata të pasakta kalon në dezinformim. Dhe ajo që është më shqetësues është fakti që sot nuk ka llogaridhënie për fjalën e folur, të thuash në këtë kohë të krizës ku inflacioni është në nivel më të lartë se kosovarët janë më të pasur, të thuash në këtë kohë kur kemi inflacion që po ndikon në mënyrë direkte, indirekte apo perifere në ngritjen e çmimeve në mënyrë të pakontrolluar që po e godet standardin shtar të Kosovës, të thuar se kosovarët kanë do thotë shumë parë apo s'kan pas kur më shumë para se tani, vërtet është diçka që e dëshmon më së miri që në Kosovë shoqërinë politike shumë më tepër e ka kaplu turpi se sa realitetin në cilin jetojnë.